Shumë faleminderit të gjithëve për ardhjen dhe ju garantojmë se koha juaj këtu sot nuk do të shkojë dëm. Në fakt ne do t'ju provojmë se do të jetë koha më e çmuar që keni kaluar ju. Vëllezërit Flim Flam. Kjo duhet jetë interesante. Po. Mirë se erdhët të gjithëve tek shfaqja e jetës tuaj. Një demonstrim i një jete më të mirë. Demonstrimi i një kohe më të mirë. Dhe nëse s'ju kemi bërë ende për vete, kur ne të mbarojmë, një fenomen fatkeq ju garanton si të thuash se po Një fenomen? Çfarë është ky? Është një rrethanë e perceptuar nga ndjenjat, por në këtë rast është fakti thjesht që There's ailments all around us in everything we touch and see. A sickness that lies waiting there in every breath you breathe. Disease will up and grab you as it crawls from land and sea. It's amazing how infected that the natural world and all its things can be. Tani e di se disa prej jush mendoni se nuk jeni të sëmur. Por thundrat e çara dhe kyçet e dhimbshme nuk shërohen aq shpejt. Nëse mendoni se sa e rrezikshme është kjo botë, mund të Slip and fall, break or sprain something here tonight. But luckily for you, we've got the thing you need. And it's easier when all you need's the cure. The Flim Flam Miracle Curative Tonic is just what the doctor ordered, I'm sure. E di se pohimi ynë duket fantastik, Jo praktik, i i paarritshëm pamundur dhe magjik. Prandaj i kërkojmë çdo poni të sëmur që të afrohet në skenë. Të mos vonoj. Dhe do ta provojmë efektin e tonikut përpara syve tuaj. Ti aty, eja këtu, zotri i nderuar. Jam i bindur se je i lodhur nga patericat e tua. Provo të pish një gllënk nga kjo. That's why you're so lucky. We've got the thing for you. Just come on up, we've always got some more of the Flim Flam Miracle Curative Tonic. I won't need these crutches to dance out the door. Ha, a ju pëlqen kjo ju tani? Fare, fare. E gjithë kjo ka diçka të çuditshme. Now, some of you may suffer from feelings of despair. You're old, you're tired, your legs won't work, there's grain in your hair. Just listen and I'll tell you that you don't need to fear. Your ears will work, your muscles tone, your eyes will see so clear. Luckily for us, you've got the thing we need. The answer to our problems in a jar. The Flim Flam Miracle Curative Tonic is the greatest ever miracle by far. Shëron puçrat, pleshtat dhe rënjen e lëkurës, miq. Deformimin dizanterini shëron brenda natës. Ju keni kyçet e fryra dhe të pasmet ju dhembin dhe dhëmbët të prishur keq. Doni të ecni dhe të vraponi dhe bishtin ju afrojmë pak. Rënja e qimes, ethet e forta apo bajame të qelbëzuara. E dëgjuat pra, njerëz. Ky është i vetmi vend në të gjithë Equestrian ku ju do ta gjeni. It can make you shorter, taller, or even grow old. But who'd want that when with one drink you can be young again? E bleva unë! Shumë urime, gjyshja Smith, ju sa po keni bërë blerjen e jetës. A je i shqetësuar po aq sa unë? Po.